live from Tirana. Intervista. Çfarë mendon se duan në ditët e sotme për të bërë famshëm? Para apo talent? Para. Para. Para, nuk mund bësh me talent me para pastaj? Po tashi, po patë parat i blet gjithë. I blet gjithë. Blen talentin, mblet gjithë. Blet gjithë. Po vërtet? Po pse na është krijuar ky koncept? Pse na ka humbur kaq shumë besimi tek talenti? Që te talentet e mira mund të ecin përpara. Mund të ecin, po spatin paran, po spatit njoft. Në vende gjëra. Vende gjëra. S'ka se të skaloj. Ardhë kohë e keqe. Se duhet ketë paran. Se paran është mbi gjithçkasë. Ç'të të them? Talent apo para? Para. Para. Tu e bindur fare. Po mirë gjë. Plotësisht. Ka dhe njerëz me talent që kanë ecur. Po ikë. Po ikë. Çe talent? Çfarë vendon që na ka humbur shpresën tek talenti kështu? Leku pra. Leku pra. Leku pra. Dati. Po po te leku të gjitha. Ah, e dashur. Nuk mendon që leku vjen edhe prej talentit? Pa. Çfarë talenti mendon ti që ke? Asnjë. Po shoqja jote? Asni! Talent! Para. Si do t'i dhej fundi kësaj pune mirë? Para, se po patë e parat, bën edhe trupin, bën edhe gjithë. Po mirë, po talenti nuk blihet ama, janë sa njerëz për shumë që janë stikatur, janë pa parë. Po playbacku për që është? Si, po pion artist serios, unë si. Çfarë mendon që në ditët e sotme duhet për të bërë i famshëm? Para apo talent? Trup. Po vërtet? Çalloj trupi. Silikon. Si? Silikon. Si? Silikon. Bravo. Botox. Edhe po si e bëu. Pra ne kemi ngel pa famshëm me thua. Po pra ne se talenti asnjëherë nuk vlerësohet, arti asnjëherë nuk vlerësohet. Pse e ka skeptike ti? Pse ke humbur shpresat? Po s'ka se s'bohet. S'bohet. Ashtu është. Ka shkon me talent show, juria, audicioni. Kjo ajo. Po s'dhe Kon thot tani nuk çoj as në fazën që shkosh çifesh, dalësh hier. E ke provuar më duket nuk u rrit. Po, edhe nuk vlerëson. Etjera. Live from Tirana.